Zotri, fal. A ka mundsi vetë pyetje? Fal, zotri, fal. Sa i kthyrni punë te huaja, zotri? Punë te huaja. Po lloj punë te huaja i kthyri kaza fort. I kthyri vetëm mjet vetëm më pak vetë huaja i kthyri kaza shumë. Cila është ajo punë te huaja që juve ju interesojnë? Po mua më intereson për njëri, për shembull nëse shkon diku në veti ku po shkon. Ku të kthehet veti ku ke? Më intereson edhe rrugën, për shembull sa ka, sa po merr, sa ka rrugën mujët. Sa merë një vjetë, që si sa me tima. E zotria, ke përvu për shumë në erë milion punë të uja mikëshyre, vestuat. Wallahi, s'po di, këm pas përvu në erë një avë ditë, këm përvu vestë mijat, këzë anisa me nërejtë, po nuk mujta me sinru. E o dhëtë ta pes mikëshyre të uja bile njerë, dhe të në hajdi qa s'po merësh me punë të uja, fillova, bile nisha vetën kësë, si fillova me morë me punë të uja, janisa me një vetën ma mirë pak. Bilonim kone dhe jashtë, ku pas një 3-4 mujë interesant, që është atje mes, kur kështë pikësirë ke punë të tua, krej pikësirë në punë të jetë, qka ishin ata njerë dhe ashtu. Jëmë që ditë, mu që ditë njerë me ta, unë së mujta me nejtë. Ja, u këthejë valo asë vetë ke kush ka për shkanës. Jëmë su, kështë që përsa ta u përta këthy. Ja, së mujta, unë zdi që qka ka me bua ata njerë dhe ashtu. Kështë që unë pa i këshirë bile punë të huja, një dita morë nuk më shkanë. Zëtri, mesoj mure për fund cilë është? Mesazhja për fund kish me koni kisha lut që punë të veta ma pak e punë të uja mishyr ma shumë, sot mujnë mu morë me punë të uja. Bele bele kisha thonë në ditet me tri punë të uja mu morë. Kjo është se është kjo është bashkëpunim në mes njerëzve, ti mishyr të aty në ata mishyr tua, të mon, kjo është bashkëpunim. Unë tri në dite mishyr punë të ujat edhe bele kisha thonë edhe me bo si orar mazbuke, tri një mazbuke mu morë me punë të uja kish me koni.